Atomi i hidrogenit posedon vetëm një elektron i cili është i vendosur në orbitalin 1s. Shënimi 1s1 tregon që orbitali s është në shtresën e parë dhe që mban një elektron. Pozita e elektroneve në orbitale zakonisht tregohet me diagramin e kutive të orbitaleve, ku orbitalet janë të paraqitura me kuti, kurse elektronet me shigjeta. Kur shigjeta tregon lart, atëherë numrat kuantik të këtij elektroni do të jenë 1, 0, 0 dhe plus 1 e dyta. Kurse numrat kuantik tjerë të mundshëm për shtresën e parë janë 1, 0, 0 dhe minus 1 e dyta, që paraqet elektronin e dytë që mund të vendoset në të njëjtën orbitale me kushtin që spinin të ketë të kundërt ose antiparalel, që shenohet me shigjetën me kaje nga poshtë. Një atom heliumi ka dy elektrone, të dyja të vendosura në një orbitale 1s. Sipas parimit të Paulit, nuk mund të kemi dy elektrone me katër numra kuantik të njëjtë. Pra nëse dy elektrone posedojnë tre numra kuantik të njëjtë, atëherë ata patjetër duhet të ndryshojnë në numrin e katërt kuantik. Në rastin e heliumit, dy elektronet e tij posedojnë tre numra kuantik të njëjtë, numrin kuantik kryesor, orbital dhe magnetik, kurse ndryshojnë në numrin kuantik të spinit, ku njëri posedon spin paralel plus 1 e dyta dhe tjetri spin antiparalel minus 1 e dyta. Tre numrat e parë kuantik tregojnë llojin e orbitales atomike, pra 1s, kurse numri i katërt kuantik paraqet rrotullimin e elektroneve rreth boshtit të vet. Kjo do të thotë që një orbitale atomike maksimum mund të pranon dy elektrone, me kushtin që të posedojnë spine opozitare ose të kundërta. Dy elektrone në një orbitale quhen çift i elektroneve.